për mendimin tim, sot unë mendoj se televizioni është një zhgënjim dhe nuk do doja ta provoja përsëri për të disatën herë, për të vetmin fakt sepse mendoj se spontaniteti fillon të humbi. Kështu që Aha. Po, televizion po flas. A dhe çona ikim. mo. Se ju, jo, Që ka po, po, zhgënjim, po. televizion po flas po them Televizion. dhe herë dhe unë po them televizor që në këtë lloj moment po Ti del dhe në telefon, o burr. Telefon del është opsionale, më kupton Po, kurse Top Channelin ti do ta zgjedhësh, ta shohësh vetëm me një vend. Kështu More që vesh. Mirë, mirë. Po jo. ty s'ka rezultu si i suksesshëm ajo eksperiencë që ti ke pas? Po në fillimet po, po në vazhdim pastaj kam kuptuar që ka rrugë akoma më të suksesshme se kaq. Po, po pse se vazhdove, mos ha fitove ti shizon. Ja, unë për shembull pranoj se dija, se po ta kishe vazhdu ti, të Sa kishe po ta bërë thash, shumë po gjona. ti je i vëmendshëm do ta kuptosh, Jo, sepse e dëgjova, nuk më po- rezultoi komplet shumë ë e paqtë për mua si njeri, Ça ishte shumë ndodhi? Po Ça pra, toksike. pse ndodhi? mura shkollaj, pra, ha. Ça ndodhi, po k- ka intriga, kudo ça intriga, ka shpreh, dhe intriga, kudo. po intrigat ishin ë, shumë të larta dhe mendoj se unë për moshën që kisha i kam përballuar shumë mirë, por që Përshëndetje. Unë jam Tomasi dhe jam nga jo veç kullerat. Nëse s'na ke bërë akoma subscribe, çfarë po bën? Shko shtype butonin kanalin ton YouTube andale.al.